Mënyra se si është organizuar atentatin në lokalin e Fatjon Muratit në zonën e Donbasës është filmuar dhe nga kamerat e sigurisë. Dy persona të maskuar kanë zbritur në vendin e ngjarjes dhe kanë qelluar me brishëri automatiku, pas ata janë larguar prej andej duke humbur gjurmët. Një ditë pas atentatit me armë zjarri në zonën e Turzit të gjetur edhe një automjet i djegur, Policia lokale sqaroi se në mjetin të BMW ishin tri armë zjarre të llojit automatik. Policia e Durrësit sqaroi gjithashtu se mjeti u gjet në fshatin Likmetaj zonë në zonën e Mazës dhe nga hetimet paraprake dyshohet se ky automjet është përdorur për kryerjen e atentatit në Tiranë, që la pas një të vdekur dhe pesë persona të plagosur. Ndërkohë, po kryhen të gjitha ekzaminimet nga ana e tuaj me qëllim gjetjen e provave që mund të çojnë identifikim dhe kapjen e atentatorëve. Në kuadër të hetimeve në vendin e ngjarjes janë gjetur mbi 17 gzhoja plumbash Kalashnikovi nërsa ende nuk dihet saktësisht nëse shënjestra atentatit ishte Fatjon Murati apo të afërmit e tij. Lokal për veç gjajit të tij Said Murati që mbeti i plagosur, ishte edhe vëllai dhe kushëriri. Mësohet gjithashtu se vëllai i Fatjon Muratit ka marrë një plagë në pisën e dorës për është larguar nga vendi i gjarrit duke mos shkuar në spital. Nga atentati humbi jetën 58 vjeçare Mimoza Paje, e cila punonte si banakiere.